Shoku jon, kolegu jon, po ishte vëlla jon. Dinte vetëm të thrisht, të thriste motër, motër. Ka mbajtur fëmijët e mi në krah. Më vjen shumë keq. Nuk ka për të harruar kurrë. Më vjen shumë keq për nënën e ti, për motrat e ti. Grej ke për të mbetur gjithmonë në zemrat tona. Nuk ishte thjesht vetëm një djalë, po ishte gjithçka për ne. Nuk kam çfarë. Grej ishte një nga pjesëtarët e stafit të Bletës edhe një nga djemët më të mirë që ne kishim në staf. Na vjen vërtet keq që u ndodh në vendin e gabuar edhe në momentin e gabuar sepse nuk kishte djalë që mund të ishte negativ apo të sillte probleme si në punë ku ne e kishim, edhe në familje nuk kemi dëgjuar ndonjë fjalë që të ishte ndonjë sjellje keqe apo diçka që mund ta përfundonte në këtë përfundim që Grej pati. Më shumë s'kemi çfarë të flasim. Faleminderit. Kjo që ka ndodhur na ka shokuar të gjithëve si pjesë e stafit ku Grej punonte. Ishte një djalë i përkushtuar, një djalë i dashur. Thirrja që duhet u bëj për te ngushëllimeve është që të mundohet rinia sot me të qëndroj sa më shumë e këmë tokë që më së përfundojnë si Grej. Një shprej më shullimet familjes. Fjallë tjera nuk di që të them, jemi shumë të shokuar nga këtë pjesë.